Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, mëshirëplotit. Lavdi e falemderimi takon Zotit fuqiplot. Atë e madhrojmë dhe vetëm atij përgjohemi për falje e pendim. Salavatet e selamet tona qofshin për më të mirin e njerëzimit, Muhammed Mustafan, familjen e tij të pastërt, shokët e tij besnik, dhe mbi gjithë pasuesit e rrugës së tij të drejtë. Të dashur besimtar, qytetar të nderuar të Gjilanit, ju vëllezër dhe motra, sonte është natë e madhe, nata e Ramazanit, që edhe praktikisht besimtarët musliman nisin fillimin e muajit të madhërisëm të Ramazanit. Kam nderin dhe privilegjin e madh që në emër të Këshillit Bashkisë Islame në Gjilan të uroj dhe përhajroj të gjithë besimtarët me ardhjën e muajit të Ramazanit, duke lutur Zotin fuqiplot që ky muaj i bekuar të sjellë në mesin ton qetësinë e rahatin e duhur shpirtërore për të kryer agjërimin me devotshmëri më të lartë. Muaji i Ramazanit është muaj mirësive të shumta, ibadetit e mëshirës, është muaj i solidaritetit e ndihmës, e mbi të gjitha është muaji i Kur'anit. Allahu i lartësuar thot, e kush e përjeton prej jush këtë muaj, le të agjëroj. Të dashur besimtar, ne si besimtar që jemi besojmë fell dhe njohim kaderin e Zotit, dhe jemi të përgatitur shpirtërisht që të përballemi me këtë fatkeqësi, pra me pandeminë COVID-19, me ndjesi maksimale, por edhe me qetësinë e duhur, pa frikë, pa ankth, pa stres. Mbështetja në Zotin largon frikën, ofron siguri e optimizëm për besimtarët, për ndallim nga e kaluara, këtë Ramazan po e presim në kushte jo normale, për shkak të pandemisë globale, ndaj të cilës nuk ka qenë imune as vendi ynë. Por se ne si besimtar musliman që jemi, të mbështetur në besimin e fellë në Zotin, me durim, disiplinë e solidaritet me njëri tjetrin, jemi të bindur se edhe këtë sfidë do të tejkalojmë me sukses. Sikur edhe shumë sfidave vështirësi të mëdha gjatë historisë tonë kombëtare. Masat e ndërmarra për pezullimin e faljes kolektive me xhamat nëpër xhamit tona nuk kanë qenë fare të lehta për ne. Mirë po ne kemi treguar e dëshmuar qytetari të lartë me përmbajtjen dhe disiplinën ton ka shqivendimeve të organeve kompetente shtetërore, por edhe atyre fetare. Gjithë një duke pasur në hatër shëndetin ton dhe mbrojtjen e popullatës ton nga kjo pandemi. Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan, gjatë kësaj periudhe të vështirë për vendin ton, sikur edhe gjithëherë ka qenë e angazhuar maksimalisht të ndihmoj institucionet e vendit në këtë kohë krize, dhe t'i dalë në ndihmë të gjithë nevojtare e skamnorve në komunën tonë. Dhe kështu do të vazhdojmë edhe në të ardhmen, nga se këtë e kemi obligim njerëzor, fetar e moral. Me këtë rast ftoj gjithë besimtarët tanë, që gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit të jenë solidar, më të afërt dhe më të vëmendshëm ndaj atyre që kanë vështërsi socio-ekonomike. Në fund lutim Allahun e Madhërisëm, që ky muaj i bekuar i Ramazanit të sjellë begati e bereqet në mesin tonë, në familjet tona dhe mbi vendin tonë. Edhe njëherë, urime e mehar ju qoftë muaji i madhërisëm i Ramazanit. Selamu alaikum.